Vrasja Avni Rustemit më 20 prill të vitit 1924, pak javë për para revolucionit të qershorit, mbart në vetvete shumë mistere. Në librin e ti, Krisma në Parlament, studiuesi Ylli Polovina i kushton një analizë të veçantë ngjarjes së bujshme të 1924-s. I quajturi Revolucionit Demokratik i Qershorit 1924 shpërtheu prej tre dinamitëve të vendosura në gjeshur brenda 56 ditëve, secila nga këto mina për destabilizim total, shturje tërësore të rendit apo rënje në luftë civile që e reptësisht e përllogaritur nga një qendër e specializuar për veprime të tilla. Qytetreja janë në rol të qartë anti-shqiptar. Polovina analizon së pari atentatin kundër Ahmet Zogut, i cili prej ekzekutorit të riut Lavdi Kërkues, Begjir Valteri, u krye qëllimisht tek shkallët e parlamentit. Sipas Ylli Polovinës, Ahmet Zogu u është dashur shumë jugoslavëve dhe pas tyre vet britanikëve. Ai u kishte premtuar anglezëve naftën shqiptare, ndërkohë atentatin ndaj kryeministrit u krye si një imitim i keq, vulgar, i aktit heroik të Avni Rustemit kundër Esat Pash Toptanit në mes të Parisit, thot më tej Polovina. Në librin e tij studimor, Polovina i argumenton idetë e tij në dy dokumentet arkivore, ku mes tyre veçojmë një letër të mbyllur të Ministrisë së Jashtme Shqiptare, dërguar tër legatave të saj në përbot. Në 24 prill vijuan homazhet në Spitalin e Shtetit dhe presionin ndaj qeverisë e Ministrisë së Brendshme që të kapnin fajtorin. Gazeta Politika doli me krye artikullin përse vritet e zhduket Avni Rustemi, ndërkohë edhe pse ende e pashprehur publikisht nga ndonjë politikan i rëndësishëm i opozitës apo e shkruar në gazeta, flitej që u vra nga një farë mulligjiu, Jusuf Reçi. Polovina shkruan se në 25 prill ministri i punëve të jashtme i Shqipërisë u dërgoi këtë kablogram legatave në Gjenevë, Paris, Rom, Athinë, Londër. Kam nderin t'ju dërgoj kopjen e një letre marrë prej legatës son në Beligrad, në të cilën përshkruhen të gjitha intrigat e qeverisë jugoslave, me të cilat përpiqet të na krijojë ngatresa të brendshme dhe të largojë caktimin e pjesës së fundit të vijës kufinore, që kësisoj të siguroj një solucion në favor të saj. Ju lutëm që me rastin e parë të inspironi nga argumentat që përmban letra në fjalë për të nxjerrë në shesh qëllimet e fshehta të qeverisë jugoslave dhe e kësisoj të provoni sinqeritetin e qeverisë shqiptare.